Absolutisht asnjë prej familjes së nuk ka pasur. Edhe për shkak detyrës. Asnjë konflikt përveç se vllai që punon me shqiptarë ata dihet puna aty në është pak punë. Që ndoshta mund pretendojnë në kush shiko pas konflikte se ka pas jamë, dhe për pjesa tjetër e vlezve që punojnë qofte lokali këtu, qofte lokali në Bacalek, s'kena pas asë gjamë, mas, absolutisht mas e kenë. Qofte edhe unë për shkak të tyrë që kam qenë administrator njësis rëthina për afer 5 vjetë, 4 vjetë e 8 mujë, absolutisht asë gjamë s'kena pas me kërken. Të shi e lamë ndër organeve e timore, sepse dyshimet nuk kese si ose s'mund të akuzosh. Asë njëri kur nuk ke fakte s'ke argumë. Lokali nuk ka pas kamerë sigurie për vetë më nërshy, sepse na e na familje rrëth e rrotu dhe kena rrujt vetë zëza, s'kena pas kur je i qede, je në punë tame, djetë se s'kena prit gja për i kuja, pra ta s'kena punë kamerë sigurie, sepse. Në grupin të timur ka kontaktu vlajt që i punën me ta. Ale indicje ka nga matë nërishmet për sësa është e sakt, kjo metet për të vërdetu, pavarësish për goditja edhe kërcënimi ka kënë për shkak të detyrës, vëllajtë që është në Shqiponia. Kjo në qënë, sepse pjesa tjetër në në punën tonë, si kena lanë vend kujë që për me mbrinë këtë pikë. Nuk e di se ka pas probleme madhore, pëse mund këtë nali makinë për kontrol letër, shosë mund këtë ashtu, pas nuk do të thotë që me mbrinë këtë pikë.